Prishjet selektive që po bën Edi Rama po lën pas një padrejtësi revoltuese në sytë e qytetarëve, në jetën e tyre të përditshme, në rrugën, lagjen ku ata jetojnë. Edi Rama po lën dëshmi se miqtë e tij, klientela e tij janë të paprekshëm. I nuk patrullon si një bandë zuzarësh dhe ka krijuar një gjendje lufte kundër të pamundurve, atyre që nuk kanë lidhje me Edi Ramën, duke hedhur në tokë mundin dhe djersën të vetmen mundësi që kanë për të ushqyer. Por asnjë gërvishtje nuk pësojnë ndërtesat, lokalet e Koço Kokëdhimës dhe Vangjush Dakos, kryetarit PS-s në Njësisë 10, kryetarëve socialist mini bashkive, zyrtarëve të lartë policisë shtetit, apo të vetë funksionarëve të lartë të INUK. Shtesat, godinat, baret, apo lokalet e pushtetarëve dhe njerëzve të afërt me Edi Ramën gjenden kudo. Kanë zënë hapësirën publike, kanë ngushtuar trotuaret, por ato nuk preken. Justifikimi i INUK-ut se ndërtimet e miqve të qeverisë kanë dokumentacion, është qesharak, pasi kjo bandë zuzarësh ka bërë hi kudo edhe ndërtesat legalizuara apo pronat ligjshme, të nderuar vëllezër dhe motra të çdo bindje politike. Ka ardhur koha të reagojmë sot. Ndryshe, rrezikojmë të shndrohemi në një shoqëri mazohiste që e shijon dhe e meriton ndëshkimin dhe arrogancën e një sadisti.